Mi brama publikit dashur dhe mirë se keni ardhur sonte këtë javë. Faleminderit djemve që kanë bën një super instrumental fillim të këtij emisioni. Unë falenderoj ata që janë me ne çdo javë. Është publiku jon në mbar botën aty ku flasin shqip, besa dhe gjuhë tjera. Faleminderit shumë që jeni me ne çdo javë tash 7 vite. Unë në emër të partnerëve tonë që mbajnë këtë emision, i falenderoj nga zemra. Ata janë kompania më e madhe në Republikën e Kosovës, që ndërton këtë Kosovën, Cima Construction, që tash e ka nisë një Prishtinë të re, që po i thojnë Dubai Prishtinës. Me shumë apartamente, me shumë parkingje, me shumë lokale, kështu që ju që të ne meritun Prishtinë të re, e keni një adresë Cima Construction. Pijen tonë zyrtare që e kemi tashë shumë vite, se ne e benergji qdo javë, quhet Golden Eagle, pija që përdohet në soareken tonë të dashur dhe e gjemë në shumë vende të Evropës, sepse Golden Eagle është prezent në shumë vende të botës dhe në banë grenarë, ku e shumë i këtë pije e cila përdohet në Republikën e Kosovës. Krasë kësoj pije energjike, kemi dhe një pije që prodhohet nga e njëta kompani, që quhet Relax 100% pa sheqer. Ju që keni nevoj për shumë vitamina dhe lëngje, Relax, ja u knaqë shpirtin këtë verë të nxehtë tash që ka fillu bubo në vendin tonë, Kosovën, Shqipërinë, e gjithandej ku ka shqiptarë. Ju që doli mund trajtu, ftyrën tuaj, trupin tuaj, Diamonds Clinic, në hymjet Prishtinës afër British School, me një aparaturë të re moderne, me një laser që quhet Candela, e kemi tash në këtë klinik me staf profesional. Zbritja e verës po vazhdon hala, kështu që ju që doni më dukë bukur, Diamonds Clinic për e me ju ban të bukur. Një super zbritjen këto mujtë verës. Falëndeshja me ne këtë partner tonë, na shkojmë pak në Mitrovic, të Arjoni Kompani. Gjigandi mal i Vushtres e ka ndërtu një kompleks në Mitrovic, që mund të themi është me mirin Kosovë, Amina, banesa luksoze, parkingje, lokale, e gjithë shka mund të gjenin këtë kompleks, Amina, si dhe në Vushtre, gjithashtu në Prishtinë të e, të Prishtina, ju në dashën kryqander, Arjoni Kompani, jo hik, brengen për një jetë të qetë, me një standard të lartë evropian, sepse garanton me cilësinë që ka në tregë. Ata që na freskojnë shpirtin verës, janë Ital Term, kompania më e madhe për ftohje dhe ngrohje. Tash e kemi në Prizren, Soarek dhe në Prishtinë, Ital Term, një brand i njohur italian që quhet Faroli. Ju që doni kubza të mira, pelime të mira, e keni shala i SHPK në rrugën Istog Klin, një vend ku ju mundini me gjithë lojët të ndryshme të kubzave, sepse tash ka fillu me dërguar në Evropë, se garanton me cilësinë që ka në tregë. Mu, zakonisht, dhe jau tash e shumë jau, me vesh Labirot Gashi, kolegu im, i dashur i cili kostumet mi siguron Labi, njëhet Labi tash mo në këtë tregun e meshkuj, sepse çdo lloj kostumi të trendit e keni tek Labirot Gashi, pra tek lagja e quajtur Arbëri, në fund Arbëri se keni Labin ton, i cili ju vesh që është mas miri. Ju që e dëni me mjellë flokët e mudok për një me bukur, edhe mudok të ri, e keni një vend ideal në Prishtinë dhe në Shkup me mjek nga Stambolli, Vatan Med, ja u ban flokët për 3 mujtë ditë dhe i këtu. Unë edhe bateristi që në sonë të këtu më falë, jo, me solo, gjalli i kërëm shumë i mjellë flokët dhe mi po gjata, kështu që Vatan Med i ka më naprit neve mi mjellë të flokët. E sonë dhe kam një misafir special, për një me më special. Më ka mungu mu në emision që 5 vjetë. I ka mungu edhe këtë publikut Prishtinë, Tiranë, Shkupë. I ka mungu skenës, i ka mungu estradës, e ajo është hiqë ma pak se Muharrem Ahmeti. Rema, mirë se u këtheve në Prishtinë, ku se ke ardhë. Mirë se gjitha, si e mërrem. Mirë, falimderit. Pa që ka më të bëhë, sa më të ullë mas pari. Ta ku mërë dhe energji, edhe pse ti na ke ardhë me energji, besoj? Po, po, Eagle. Ku ma Muharrem Ahmeti? 5 vjetë, Rema, si ku në emision Kosovë Show. Muharrem Ahmeti, njerë të falimderoj, të kam jaran edhe shpirt, du fort i e di, emisionet të ndjek, edhe pse isha larkë vendit tim, Shqipërisë e Kosovës, Maqedonisë, por të kam ndjek gjithmonë. E ke përcjela? Kam përcjela, gjithmonë zbohët fjallë, super bomba. Edhe kam qenë në Angli, për arsujet e mija, bashkë me familjen, kisha disa procedura për letra, më the e thash, por shqyqyrë zotit tani është do gjendë regull. A e regullova mas po e letrat? Po. Urimit, dhe më thonë tash je banor dhe i Anglis? Mund që e me dhe shtonë. Muharrem Londra. Rem Londra. Rem Londra. Sa vite i bonë në Londra, Rem? Ngati 5 vite. Gati 5? Ngati 5 vite. Atë ka mungu?
Shqipëria, Kosova, Macedonia. Shumë, shumë. Për çka kishe mall më shumë? Shumë. Kisha mall, dhe me thonë që të isha më afër fansave të mi, se unë jam mësuar, gjithmonë kam qenë afër fansave të mi, edhe gjithmonë kam pas atë komunikimin, edhe dashurinë që më falin, edhe që i falin, a kupton, më kam mungu shumë ajo gjë. Ti atje ke vazhdu me këndu? Po. Në ke bo punën e njëjtë? Po, po. Në përklabet, po. Në Londër, Birmingham, Manchester, normal që edhe atje kemi shqiptarë tonë. Sigurisht. Por Shqipëria, Kosova, Macedonia është më ndryshe se jemi pak më shumë. Edhe është ajo ngrohtësia edhe dashuria që kemi. Do të thonë ftohesh më mirë. Po. A jetohet më mirë në Londër, në Tiranë, në Prishtinë edhe në Shkup, o marrën. Tani plet shtojnë e thonë një fjali, le të themi nguri peshon vendin e vet. Është vërtet. Është shumë e vërtet. Por edhe Londra nuk është keq, por vendi jot është vendi jot. Çka të mungoj që më shumë ti? Dasmat, najat, klubet, çka? Them drejtën dasmat, se jam më afër me Më fansat edhe me. Do të thonë dasma është më mirë. Më mirë se këto thonë dasëm nimi më mirë. Ti e ke parasysh se edin kur dalim dasëm për shembull bëhet ai zjarri e ka krejtë. Edhe është një farë respekti kur shtinirin familje. Normal, normal, respekt i madh. Vlerësohet shumë. Edhe ku je ka atje ki bë kong treja, domethënë nuk je nal. Ai është më vështirë me bë karrierën pe larg. Nga ajo hamendja ime dhe pikpamja ime do të thotë që është më e vështirë nga larg që të realizosh karrierën ose afrimitetin me fansat, me dashamirës, po kur jenë, më le të themi, në Kosovë ose në Shqipëri, edhe në Maqedoni, është shumë ndryshon shumë. Tash sepse, u ktheve, u smolla pak me... Elhamdulillah, Rabin Hakko. A u smolla pak me shokë, me familjarë? U smolla me shoqërin, po, normale, me familjen normal i kam pas edhe afër. Po më shumë me shokët edhe me shoqëruesit e mi tani më. Tash kena më dalë të bindi edhe pak. Po. Vendose më kthy apo të fshi tash më shkput pe Londrës. Të them të drejtën është pak e vështirë sepse edhe Londra për shembull, Britania e Madhe, Anglia të bën edhe për vete, kupton se si të bosh një vit, dy edhe të afron nga vetja, le të themi se mësohesh edhe ndryshe, kupton, është edhe mentaliteti, edhe rregulla të tjera, kupton, po. Shqiptar plot, sidomos pjesa e veriut e Shqipërisë është. Kemi çunat nga Londra. Kemi çunat e Londrës, kemi le të themi kuksi, tropoja, burreli, dibra, janë shumë gjithë. Shumë. Shumë. Të organizuar mirë, të fuqishëm, po. Shqyrë zotit janë mirë. Mirë. Janë shumë të fuqishëm. Edhe zoti i rujt në çdo hap. Remo, a bole lek tash një pyetje kështu shqiptare e zakonshme? Tash lek. Ha, lek të janë? Unë, shqyqyrë zotit, kam punu gjatë gjithë karierës time, nuk e kam pa në atë... Se ke shku për lek, e kjarë? Nuk është se kam shku ma shumë për lek, po... Londra mund të ketë ma shumë pak si këto pjesë tona... Normale se Londra ka ma shumë klabe, le themi, ma shumë manifestime, më pak bon se sa në Balkan, por nuk është keqë, nuk është keqë. A ke bëjt kontakti me shokë këtu, me kolegë këtu? Pa tjetër. Me kretë ke bëjt? Pa tjetër. Bravo. Pa tjetër. Sidomos me këto shokë të mi këtu, kemi qenë gjithmonë afër njëri tjetërit. Po, me Bertin. A e mërzitë shumë rrejmë? A ka pas në natë ku të ka ndollë lëtë? Shpëtim, ti e di që unë jam real dhe nuk... Kam pas disa momente në jetën time dhe me thonë mërzitë dhe... Sprova të mdhaja, dhe themi, po gjithmonë jam bështet të kallahu i madhërushëm edhe shqyqyrë zotit ja ku jam. Tash je mirë. Elhamdulillah. Kalun sprovat, kalun gjithë shka, tash ti je... Po zotit mos në lënë pas sprova, sepse jemi më afër ke zotit kur jemi me sprova. Okej. Okay. Shqyqyrë zotit. Je këthy në Shqipëri, orkestra jo të rej, ma band, ma arra ma me di band, sigurisht... Po, e me i band, po. Emrit. E me i band, po. Unë e një, po për publikën tonë, ma mirë shmëre e thonë timë ramra, kush bën pjesë tek bendi? Atëre fillimisht fillojmë nga saksofonisti apo dushti? Fillojmë me organistët. Si cilin dushti? Au bora atë pas pori saksofonisti. E kam si pak siklet saksofonistin. Okej. Okay. Atë e kam shpirt, është vulkani im. Aha. Është Klidi Loca, saksofonisti im tashmë. Marrë Mametit. Atëre kemi Emrahun. Ne e thrasim Gjigjo. Aha. Bas harmoni,
kemi edhe çunin e mjeshtrit ton që ne kemi respekt gjithë artistët në Shqipëri flas, po edhe në Maqedoni edhe në Kosovë njihet shumë mirë. Është çuni i madhit Shaban Çeles, është Manik Den Çela. Respekt. Ashtu. Atë generalin aty e njef, bateristin. Patjetër. Pastaj do shpjegohemi pak më shumë për këtë. Do të flasim pak më vonë, do shkoj aty unë pastaj. Let Kallçaku, Let i Durrësi. Kemi Tanin. Tanin Vllaçkun, po me Tarabuk, si themi me çyp. Po. Atë kam edhe zemrën time këtu, Zani Loca, sherbeti im. Çka gjata të bukura, mashallah. Edhe kam atë që nuk du të shprehem shumë, por me një fjali ose dy, është një realitet që sa do të më shifet ose nejse, nuk po ndërhy aty, personi që ka dhënë frymëzim në çdo aspekt, flasim nga ana artistike, është Albert Sulla. I thash që je i frikshëm më herët. Është i rrezikshëm. Është mjeshtër, është lojtar i madh. Është një fabrikë që... Është lojtar i madh. Prodhon, po. Lojtar i madh. Do të thonë këta, ku do të jetë ti, janë edhe këta. Po. Ndosma, ne për klabe, ne për... Festime, ditë linjës... Pande ndryshme, bravo. Ta një më njërëzit... 2, 4, 6, 8, me ty 8. Po. 8, e 3 makina, sigurisht ku të njës një kështu. 3 makina, së në prishë. Ose 2 i furgon, pak ma kështu. Bravo. Ose bot edhe një furgon i ma. Bot i ma, me autobus. Me autobus me shku kajtë ekipa. Remo, ku janë njësi me këtu mas pari here? Krejme pak ma ljaga tje, ma mbrojnë. Atere, tani, krejemi fillimet fare. Historia ime është pak shumë e çuditshme. Ku linde, pse vendosem me jetu në Tiranë, cilë është jeta jote që unës nuk e di shumë të feministëm? Historia jetës time shumë pak njerës e din. Atere, unë kam lindë në Ohër, Maqedoni. Në Ohër? Po. Kam lindë atje, do me thonë nga mosha, nuk them 7, po të them 8. Isha si një çun i zakonshëm si gjithë, por unë isha i dashurum me muzikën. Dhe e vërteta është që unë as vetë nuk dija se kisha dhunti për të kunduar ose kisha vokal. Në atë kohë atëre, ishin dasmat, ishin festa, u boshin më shumë si festivale. Hori është shumë qytet i bukur dhe merret shumë me festivale. Dhe unë isha një nga ata që ku kishte festival, unë u afroja, dëgjoja muzikë dhe kënoja në vete. Po nuk e dija që kisha zë ose vokal që atëre më për ertë parë dhe thotë, isha 8 vjeqë, e përshëndes me shumë respekt, që nuk e arroj kur, a je di edhe vetë personalisht, Gjezaire Lezin. Gjeza? Gjeza. Po të zi, apo për ty i bardhë? Po për mund i bardhë. Gjeza, te duam farë, te edim. Gjeza të më thonë të... Ishte një fest në Struk dhe ishte Gjeza bashkë me Rufen, jeton në Zvicër, është baterist, e përshëndes atë dhe familjen e ti. Atëre në atë kohë ato meshin me festa, me festivale, dhe në orë kishin dalë disa zëra që është një quni vogël, këndon, ka zë, po unë vetë nuk e dija. Dhe qëfar ndodhë? Po shdo gjë është saktimi zoti që unë takojë me Gjezën, unë asë nuk e kisha aberin se kushin të Gjezën. A e ka me të lipë ty të më thëmë? Po. Të murë Gjezat në festival? Pikërisht, ishte si fest që organizoshin atere në Nohor edhe në Struk. Edhe më mori më futi aty, tha këndo, tha atë që din ti. Që aje kishte më kryesoren që të analizon të vokalin tim. A kam vokal me të vërtet që thoshin disa njerës në atë kohë. Dhe unë këndova të dy kongë, vetëm dy kongë disha. Qëfar gjuhë? Turqje. Te Ibrahimit? Po, te Ibrahimit. Okej. Do të thot ishte konga Meli Meli, nëse të kujtoj që e kam bo në albumon. Meli Meli, se më harrova. Turqish, po. Meli Meli, ku je. Ejo, edhe unë i këndova të dy kongë. Dhe Gjeza, durët në kokë, tha, qa është ky? Nga erdi ky, nga doli ky. Gjithë njerëzit ngellën si të habit. Nejse, maruam aty, dhe tha, ku rinë, tha, ku jeton? Tha, shumë jetoj në orë. Më mori në makinë, më qoj ke shpia. Edhe, bisedoj me babën tim,
dhe me nonën time. Tha, unë du të amanë, tha, qunin, të garantoj unë, tha, për shdojgjë, se unë isha 8 vjeç i vogël. Nese, u mitësun, dhe me thonë, u bonë miq me prindrit e mi, dhe me mori në Kumanov. Kam nejt gati një vit. Në Kumanov? Në Kumanov. Të kush, të Gjiza? Të Gjiza. Shpi? Edhe të një shoku jon, i dashur, vllai jon, Ajeti, i cili e përshëndes, familjen e ti, Allah i bekoft, më kanë majtë shpi, dhe me thonë, janë kujdesur për mu si për fëmijën e tyre, nuk i haroj kur këta njerës që më kanë dhënë krah, më kanë dhënë dorë në jetën time. Dhe do realizoshim albumin e parë. Ata ta premtuam një album gratis, pa shpenzime tuat? Po, çdo gjë nga ana e tyre. Edhe albumi ishte Meli Meli, kur do vdes e dashur. Ky ishte albumi im i parë. Isha vetëm 8 vjeç, 8 vjeç e ca. Dhe realizova atë, do thotë, për mua ishte një ondër, le të themi. Që mora unë, atëre ishte me kaseta, nuk ishim këto CD e gjona, këto teknologjia nuk ishte arritur në atë kohë. Kishim me kaseta dhe unë mora kasetën e parë, ja qova në nëstime. Po isha shumë i lumtur duke gërthit në për rrugët e orit, ku tonë, e, ka dalë albumi im, kaseta ime dhe nona ime nuk besonte. Thoshte, është albumi ju, kaseta jote, po nese u emocionua nona ime dhe fillon duke u qajt, duke qajt, normal si ishdo nonë. Dhe fillova do me thonë atë udhtimin tim nga Gjeza, pastaj me produksione tjera, vazhdoja albumet, deri ku arritëm do me thonë në kohën në Shkup, në Erol 5, atere, e din edhe kolegët e mi në të ati brezit, do thotë, unë jam brez Adem Ramadanit, për para se të kthej në këtë rrugë që është, një ditë do kthehen gjithë. Unë e përshëndes edhe gjithashtu edhe na. Ju uroj vetëm të mira Ademin. Do thotë kemi qenë unë Ademi dhe pastaj erdhi mentori, mentor Kurtishi. Ka qenë edhe fillimet e Dulit atë. Më thon ky lloj i brezi ishim. Më thon ti Ademi, mentori Duli. Po. Do të thon ju katër shija që mandej ne ishim. Secilin rrugën e vet u bëj fuqishëm. Ajo katër shija do të thon e frikshme. E frikshme në atë kohë, sidomos dhe me thonë atëre Ademi, Adem është Adem. Mu, unë e kam thonë në shdo vend pa përjashtim edhe Dulin e duar fort, edhe mentorin, shumë respekt, janë artistë mrekullueshëm. Por Ademi ka qenë i veçantë. Ka pas një diçka të vetën e thotë muare ma veti. Ademi është Adem. E përgjafoj fort edhe e dushëm. Të të katër ata, të tre, edhe ty të kam këtu, ty sonë të komët kështu. Sonë të komët... Ishim do me thonë në atë fillimin tonë, boshim albumet. Atere ishin koha e albumeve, do thotë ishin dy albume në vit. Ishte sezoni veror, si që kemi tani që presim gjithë grupe qarët në vinë. Filojnë dasmat, e filojnë vulkani, zjarë. Në atë koha ashtu ishim edhe... Kure bo në dosme në parë dhe sa parë i more? Atë kujtuhet? Atëre, unë kam një histori me dosme në parë. Kam qenë 9 vjeqë, se masin zora albumet edhe më kërkoshin njerëzit, po ishte një problem të kun që unë dhja kongët që boja në album, kupton, po në dasëm duhesht e të knosh edhe kënë këtjera. Pak, ma shumë repertuar. Edhe muzika të ishpëtim në atë kohë ka qenë shumë, le të themi, shumë më e pasër. Kupton, tani, kemi shumë stile, kemi shumë mikse, kupton. Një farë Balkan sistemi. Në Balkan sistem. Ndisa e konsiderojnë që është muzikë ka ecë për para, por muzika që ne kemi bon të asaj kohë ka qenë shumë më e pasër muzika. Do të thotë, po të flasë për një kohë ku ishin legendar në atë kohë, Mahmut Ferati, Shyret e Beluli, janë legenda prapë. Sigurisht. Edhe ne këndoshim këngë të tyre, kupton? Ndasë në qëkosh e ti, pa këndu këngën e Mahmut Ferati, të s'kishte shansë. Sidomos Hasanaga. Këllë këtë dasë, Hasanaga. Hasanaga, dhe me thënë në atë kohë. Kishin shumë këngë, po ja që unë isha pa djeni në atë kohë, kupton? Nuk i kisha këtë loj eksperiencë e gjë. Edhe shkoshe u afroshe dhe me thonë
me këngëtarë që ishin shumë pozitë më të madhe se unë. Unë isha në fillimet e mia, nuk e kisha as karrierën, nuk e kisha as nivelin të tyre. I përshëndes edhe ndihem shumë i kënaqur dhe kënaqësi e madhe për mua që arrita dhe me thonë në atë kohë që të më afruan dhe më dhanë një shkollim, një shkollim, kupton që gjithmonë nga një mjeshtër, nga një artist të madh, mëson. Mëson shumë. Mëson shumë. Dos më parë, çka ndodhi? Dos më parë. 9 vjet i pote. Po, ku maj? Kam qenë në Tetov. Aty kam filluar, domethënë, fillimet e mia në Tetov. Pastaj kam lëviz Gostivar, Kërçov, Shkup, Kumanov. Por në Tetov kam bë, domethënë, fillimet me dasma. Domethënë 9 vjet ti fillove me fitu lek për dasma. Po. Punoja edhe në lokale. Aha. E në lokale kënoja çdo natë. Po, kënoja çdo natë lokale se mu duheshte eksperienca e muzikës, dijenia, repertoari, më mësu thjesht. Repertoar, këngë, kupton? Do thot, këngët e asaj kohë, muzika e asaj kohë ishte shumë e pastër dhe u kënoshin me çiftëria, u kënoshin me tupana. Edhe s'ki pas mundësi gjithë dikun më mësu, në po, për shtu tash, i gjenë internet për një minutë. U desh që unë studioja, sa ma shumë që maroja punën natën, po, në klap ose në lokal, po, që a ishin lokal natë, dhe rria deri në mëngjes, mësoja këngët. Të mësu këngë. Po që nesër të kisha repertoar më shumë. Të gatshëm. Që mos rria mua remi vetëm me 5 këngë. Ose 10 këngë që kisha bërë në album. Tuat. Se ato i kisha në mend. Po që të kisha... Këngëtarët kishin shumë bagazh, le të themin atë kohë. Si fëmi i vogël rem, atë ka shku në Armenia me lonë atë punë. S'po më imesh vazhdu, s'po më dëbërtu, s'ka përkraje, ose... Ka ba një fëmi në në vjeq? Kush u morë me ty? Kush ka arë me ty në bromi? A të kalorë prenda? Dikush për shokëve? Plaku im, do me thonë, ka hecë mas me baba. Por, printre mi, shikoni që unë isha shumë dashuria ime e vetë me ka qenë... Muzika. Muzika. Edhe normale që lash edhe shkollën... Ke shku në shkollë të hisrim? Edhe lash. Edhe vazhdova aty ku ndjeja vetëm. Që i bjen kjo të klasën e poshtë se kemë barë, u se 8 vjetë kështu më bërë në muzikë. Sa do filloja do ashtu, unë nuk jam marë fare. Hisë, se ke vazhdo më hisë kolinë? Fare. Vizë me muzikë? Thjesht ka mundë që antë në asë më preka ditë asë. Shkoj e në shkollë? Fare. Okej, pse vendose me shku me i tu në Tiranë? Ose sa vjetë shkove në Tiranë? Atere. Ose pse ndodhi me shku atje? Basi kryova emrin tim si Muarem Ameti, në Macedoni flasë, se në Macedoni më njëfshin gjithë, nuk po flasë për Shqipërinë ose për Kosovën, Kosovën një fshë shumë pak, në atë kohë vite që i merë të albumet ishte Emrushi, ka punu shumë fillimet, Emrakom, dhe u një fshë edhe në Kosovë, po jo aqë shumë. Jo sa atje? Kanë qenë kohë tjera, u një fshë vetëm në Macedoni, si këngëtar Muarem Ameti, ma si përfitova atë statusin tim, si artist, isha ndiku 17-18 vjeç dhe kishe interesim për Shqipërinë. Se unë gjyshin që më kalën emrin, Muaremi i parë, e kam nga Korça. A gjyshin korçare? Nga Korça me origin. Në me thonë janë taku me gjyshin time dhe po. Ndodhen shumë gjera në jetë. Por edhe ma thosht e shpesh që një dit ti do përfundosh Shqipëri. Thotë unë erda nga Shqipëria në horë, historira dhe me thonë si kanë ndodhë që kanë kaluar ata. Edhe thotë, do vi koha që ti do përfundosh Shqipëri, thotë. Dhe unë e me e akshu si shaka, kupton. Po ja që me të vërtet erdi dita, pas ta ju futa në Shqipëri. Dasma ime e parë në Shqipëri ka qenë në Elbasan. Normal kam pas edhe babën me vete, se isha nën mosh, i vogël. Dhe kam qenë me Elif Arën, dasma e parë. Dhe Artiola Toska. Dy, po fliten shumë vite mrapa. Mlaj, shumë vite mrapa. Muzikës shqiptare. Po, shumë vite mrapa. Nëse kështë mëjtë më këtu në kohë, qëka kështë bo që se kështë bo? Qëka të ka mejtë kështu, thujem nga zhig? Unë si rem, si mua rem, nuk jam pishman për asë një gjohë. Për asë një gjohë. Unë jam një person, si jam jashtë, jam edhe këtu këty, dhe nuk kam qatë ndryshoj ose dalohem nga të tjere, do shta me realitetin që kam në vetë vete dhe kam besim në vetë vete, nuk jam pishman, sepse unë besoj dhe e di shumë sigurt, çdo gjë është caktimi Zodi, që më ka caktu, unë jam i... Cili është këntari më i mirë moshkull në këtë troje?
se do të pyes edhe për një femër më ndaj. Femër apo mashkull? Mashkull i herë, pastaj femër. Okej, okay, 5 vite ka po, që s'ka marrë në emision për ty, se herën e fundit kemi qenë me të madhin Dan Krasniqin, e përshëndes. Dani, respekt. Maestro. Respekt për Dani. Po. Edhe tani ti paka shumë e din që unë Dan Krasniqin e kam pikë dobët. Femër, thash më skëndru mendim se e kam ditë, po thash më skëndru mendim pas 5 viteve. Mirë. Absolutisht. Femër? Po. Respekt për gjithë artistët femra. Ka talente shumë të mirë, pa përjashtim. Po unë aty me pikpanjen time që e shikoj edhe e kuptoj, për mua është Pandora. Pandora? Pandora është. A ke përcjell kur ka qenë këtu, në dy herët e fundit? Pa tjetër që po. Edhe kongë tonë ka këndu. Pa tjetër që po. Unë biles kam qenë në Angli dhe kam përcjell emisionit, edhe jam knaq. Mirë. Me të vërtet, jam knaq. Mas 5 viteve për publikun tonë, Muharrem Ahmeti, Muharrem, këlla me boson të kështu. Ti sigurisht e këtë zgjithë repertuar me qunat parasimore këtu. Pa tjetër, pa tjetër. Një ti, një une. Do të thonë, një kongë ki me zgjithë ti, një kongë tonën ku me zgjithë une. A pa i tori quna? Këta po thojmë po, do të thonë këta e bojnë të vetën ti ndash kënohet, ndash mos kënohet, ndash mos kënohet, ndash mos kënohet. Mirë, kena me lisë me një tonën që ti e ki mëndu. Pas taj dalim ti e eme. Një, mandej publikë për shtonë, ama mirë, ka zgjithë Rema a une. Pas taj, në komente sigurisht. A i na gati? Quna i na gati? Rema e gati? Gati. Publik i dashur. Nuk du me lodhë shumë të e po pytje më arremit, po me këndu, për një me kam menën sante me shti për juve, se për mu kënë delë me njëstu. A dhe se më ka shpirt, a the rrejmë të kam shpirt, shpirt e mirë. Zemër. Për juve kena me bo sante një emision që ju keni me thonë pëse nuk zgjati dhe pak. A e gati maestro? Unë gati kam një. Për hajko. Do vitë shumë, si të tu
Më kuaj, shtë vleq me ti Ti e dinja, robiti, robiti I bërje që mullu Përveç dhe je I asë që zga Dhe pse shpesh kër të je jem Pas një në cëta bëj hara Dhe sa bëj hara Një përjeq më nuk jam Përveç dhe je asë që zga Dhe pse shpesh kër të je jem Masti noćna, bëj haram Jo sta bëj jodum Lëbaj! Lëbaj, lëbaj! Gjithka që bëj, ta dedikoj Me asë gjën botë nuk të ndraj Në minut jenë këmë për ty Të betohem për dasi Gjithka që bëj, ta dedikoj Me asë gjën botë nuk të ndraj Do vitën bjej I erën të ndër Dovi të shosin të du Dhe më kruaj Shtë vleq mirti Ti e di jam Robiti Robiti I bërje që Nuk jo Përveç dhe ja I asë gjëzka Dhe pse shpesh kër Ti e jem Asë një në cëta Bëj haram, jo s'ta bëj haram I bërje që më nuk jam Përveç të jaj, asë gjë s'kam Dhe pse shpesh nërë të jem Asë një në cëta, bëj haram Yes, Mi thonë normal, s'muj. Do më thonë, se normal s'knuot kështu. A, më këptanë, do më thonë, kja është pak, pak mi normale. Si jemi normal, ne, do më thonë. Do më thonë, jo, rem nuk je normal. I thash njëherë marrëm Ametit, kërë këmë pasë, thash marrëm në cilën notë knuove që tu, me një farënaje, tha, shpetim, ti nuk merë, tha, vesh, në muzikë, tha, po që kjo është sindi, tha, unë qikha. Po, ta, adin figurat e vishë kështu. Rejmo, në u zemra. Falim dhejtë bashkë me ju. Quna, bravo, a ke live mëre? A ishim live? Do atë rëkit një ju për juve. Bravo, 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 bravo. Rejmo, ku le ki idol kështu dë botës në këndim? Garant Ibrahim Tatlises, halo ambetit. Po. A ke taku në herë live? Letë kemi se kemi një surpriz për këtë sezon që vjen. Do tjetë një surpriz shumë e bukur për gjithë. Bravo. A i është idulli him edhe... A ke pas në herë oferta me shku me jetu në Turqi, për shumë, ose me në vend tjetër dikon? Tani, unë, si përmendëm edhe pak parë,
Un kam pas kërkesa, edhe në Turki, dhe me thonë në fillimet e mija, kanartë më kanë kërkuar për në Turki, po ishte pjesa nga nëna ime, që nuk donte dhe nuk lejonte që unë të largohesha aq larg. Dhe me thonë, i kishtë ndru besnik, aty ku e ke nisë? Aty ku fillova, isha 9 vjeç e gjysë, që bona bum në Maqedoni me albumet se arritën deri në Turki, dhe me thonë ata që nuk e mbaj veten që jam perfekti, po faleminderit Zotit që kemi dhuntin që na e ka dhënë. Por kanë dëgjuar edhe në Turki dhe njohin shumë mirë, e din. Sepse ave ma kënoj të parën, tash kërkesa jam është, e dyta. Ah, kjo unos. Kërkesat e tuja. Kjo unos, maestro. A më vëzëm i në gjyselci, në thëmë gjyselci, si ta prekësh pak, rëmë në zemra, quna, bravo quna, ku rëmë bre, shkezë, zëti malë ma rëmë. Mos në mungua po që të ka 5 vjetë, se për në përmullin me të një, edhe me të po. Të premtoj që jo, a? Të premtoj që jo. Ta shë i aktiv në dosmat, ku do të që të rosin? Zdo vend. Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, Lugin, Preshevës. Përshëndetje për Preshevalit. Ha? I du fort. A dojnë Preshevalit? Po. Për një me? Po. Si të mos të tërnovësit. Ata kanë edhe parë shumë. Umdojnë gjithë, po. Po këta ma shumë pak, se na i dojmë ta ka pak që... Po. Ama se vdale janë ka pak. Ku janë ma... Jam ma mirakli. Rejmo, ku janë ma mirakli kështë publiku jonë?
Tani për Ballkan flasim. Po, për neve këtu, Maqedoni, Kosovë, Shqipëri. Okej, okay, Shqipëria. Me zona, për shembull, Veriu, për shembull, Kosova, për shembull, Prishtina. Jo, të kuptoj shumë mirë, të kuptoj shumë mirë, po unë para se të largohesh, domethënë, kam bërë normale koncertet edhe në Kosovë e kështu. Po kam ngel shumë i kënaqur nga publiku Deçanit. Në Deçan? Deçan. Tigrat? Tigrat. I përshëndesi. He, zjarë, ha? Zjarë. Deçani? Zjarë. Zjarë. Po, se ata e dojnë muzikë, e dojnë atmosferë. Zbohet fjallë. Ka burni atje. Po. Për zotën e malë, po. Ka burni. Të ka prit mirë? Shumë. Në Deçan? Shumë. Bravo. Respekt malë. E zgjolla unë unozën, ti ta si kërodhën rrim. Tani. Publik, në fund keni me vlerësu ju me mesazha kush ka zgjedhë ma mirë repertoarin e rrimës. A unë rrima vetë. Cilën rrim? Atëherë të bëjmë balad apo alegro? Ti çka dush, nuk di unë. Unë jam këtu jam spektator sonte. Balad, hajde dhe balad. Balad. Mm. Dakor. Ti shtim pak me vujt publikun. A vujt publiku ju në rrim, ka qëtë me vujt, interesant. Po normal, kur i kënoj baladat e mija, po... A vujt i rrim në rrim e tuat? Po më po se vujta nuk e kënoj do të. Por, zotin, a qanë e kështu? Ha? Unë, për shembull, kur mendoj që shpesher, kur të realizoj një këngë, që unë i realizoj vetë, unë po se përjetova mbrenda meje, po, po se vujta, po edhe ka raste që mbëtën edhe sytë edhe qaj, do thot që nuk e... A në tregon pak, ku e dashuru, nusën tome? Ku e pava më spore? Shumë nga ca marje. Ha, ku e pava nusën? Shumë nga ca marje. Ku e pe nusën? Si li tha i pari që ato shkendijat e para. Ti ja nusja. Kur s'kam pyt, interesant, që sot kam mikë, kur s'kam pyt, ku i njëftu me nusën tonë? Jo, asë njerë nuk kemi ranë këtë biset. Ha? Historia ime me nusën është shumë interesante. Hajde. Nëse do shkruaj një libër për mua dhe për nusën time, besom që shumë njerëz do qashin. Qysh ja nisi? Qysh kështë e mja nisë librët? Atere, jo, të tregoj fillimet, paka shumë, që si u njofta me nusën. Hajde. Do të thotë, para top show-ut e këto gjitha, Unë isha duke kënduar me një restoran, muzik, në Tiran. Në atë kone, sa po kishim marë Amzajn, Amza Tajrov, dhe ishim 4 veta, fillimet. Dhe thoshin në Shqipëri, vetë se u futa, edhe dishin njëzi që këndonë e këshu. Edhe vishin normal misafir, klientë dhe familjarë dhe këshu. Një nga familjarët që vishin aty ishte edhe nusja ime. Por ti e ke vënë dre edhe tani kur këndoj, unë i mbyll sytë, sepse unë përjetoj ata që japë, dhe me thonë, japë gjithë energjin. Dashurin, energjin që kam brenda me. Ashtu jam kriju. Edhe këndoja unë, edhe për e të parë vitë e nusja aty. Edhe më dëgjonë. Po isha në ato fillimet e mija, unë mëllë sytë edhe në të lethemi shqip, fare në atë halin tim, konga ime, muzika, edhe kënosha sytë e zi, kongët e gjezës e këto të vjetrat, po në normal ndryshim melodike. Do t'i nusja ime, real e fare, vje uthë. Hedhe lek. Lek, po lek shumë lek. Si të mbyllë. U si të mjullë. Dhe në momentin që hapë si të unë i theme, valla, falim dirët, asë nuk e shifshë në ftyrë. Gjallë me mali fetë. Tani jemi në punë. Po pra. Po jo njëherë. Disa herë. Vazhdoj disa herë kjo punë. Po u the shumë lekë. Ti si të mjullë. U si të mjullë. Dhe pas taj, filluan dhe me thonë... Filluan dhe mi hapë sytë ti. A i hapa sytë, si përfundimi. I hapa sytë dhe... Po them drejten, janë shumë vite për para dhe unë isha normal në atë botën time. Tone. Komplet tjetër diçka, po ishte edhe një person i tretë. Mi atë kujtohet, sa lek i ke morë bluz dhe i ke hapë sytë. Vëllaj, shumë lek i ke morë. A i ke këthi pra pas taj kër i hape? Falim dirit, zotit ja kam këthi. A i këthi, va? Bravo, okej. Mirë, shkuj me kongën që tash ti e këtë zjedhë. Oh,
Trandafir, manuc
qenë Ti më bashdo në pasti Pa anive Nuk i më dikjo me kate Nga dhe shëri jaj Lajnë ti e shdeshte Me pështru Me të bëhe herë në nënë vjetë se me thinjë rëpë. Alhamdulillah. Do të kiti kushën sol që tu kamemona publik s'ka kohë të se me i tojnë. Bravo. Bravo, Rejmo. Bravo, Rejmo. Bravo, Quna. A më një da një e me po të njëjten? Bravo, se jeni të me këtë ushëm. Shka i thunë saj punë në Muharrem? Një është. Punë e të më ojtëzatë. Ne nuk kemi asë një gjëndurën të tonë. Janë momente, janë sekonda. Do më thonë, më arremi mërëm një posë 10.000 euro në gjepë, kur të fillon me kënu, mundë të mja morë këtë nuk e jetën këtë. Absolutisht. Se është tjetër këtë me meri. Jam tjetër botë komplet. Wow. Jam tjetër botë komplet. Rema, ma në qëtë i ki baladat, a këtu tjerat. Kur një është i ma mirë? Tani, unë... Janë dy rrugë. Po. Do të thotë, kur këndohet balada, ka tjetër shpirt. Përjetohet ndryshe. Ka tjetër emocion, sepse përjetohet brenda vetës. Edhe prandaj që mund ndodhin momente ose një sekund, një fragment i shkurt, si kur edhe qunat me dashme e bo prapë të njëjtën që tani ne me u mundu 10 vjetë nuk e bëjnë. Nuk bëhet të njëjtë. Sepse ajo është në sekund. Edhe janë djenjat, janë, a kupton, fantazia, bota, pastaj... Po është një gjë që edhe lidhesh, do të thot, edhe mrapa duhet të jesh i fort. Bravo, shumë. Sidomos me këto... Bravo. Që, ta ushtarët? Jo ushtarë, po unë i quaj... ndryshe, jo ushtarë. Pse, jo ushtarë, jo band, jo këshu, nuk shkojmë luft. Ne jemi artista. Sigurisht. Kemi dashuri, sigurisht. Kemi... Qka me ndonë kër jetë të kënu marën? është gjëja ime ma e shtrenjtë në jetën time. Unë jam krenar për atë që është ajo. Sepse unë të thash, unë jam shumë real. Jam vetë vetja, edhe ndoshta nuk merem shumë emisione me televizione, sepse Zoti ma ka dhënë dhuntin. Por unë një gjëtë vërtet e di që E livja ime është gjithë shka për. Ajo është frimzimi, ajo është... Dhe jam krenar për atë që gjërat që si kam bërë unë, presë shumë nga ajo. Sidomos shkollimin, sidomos zyuarsin që ka, menqurin që ka. Do thot që unë gjithë shka timen ja kam dhënë asaj. Do më thonë, vajzë është pika ajo të madhët? Po. Kujna ja dedikon në rejmë suksesin, tonë? Suksesin... Qo se ishte kështu një gotë energji, kujna ja kështë dhërru? Këto e ki... Falimderoj Zotin që kam prindërit që neve nga kanë rritë me halal, le themi,
jemi 4 vlezër, jemi rritur pak me sakrifica, dhe themi, me vuajtje, edhim qa është vuajtja, edhim qa është skamja. Se gjithjet. Nuk vi nga një familie që të ushti që i kam përjetuar të gjitha, edhe jam shumë krenar për bap edhe për non që i kam që më kanë sjell aty ku duhet. Këtu hi. Me ato mundësit që kishin ato. Që i bjen, suksesi yt i dedikohet... Prindërve të mi. Prindërve. Prindërve. Ndërsa pika jo të ma adopt që nga vajza. Vajza. Që ajo ki qef me arrit këtu që se ki arriti shkollimin. Unë duha të bëj gjëra që unë nuk i kam bërë. Ke pas mundësimi. Nuk i kam pas mundësi. Të thot zgjodha muziken, vazhdova dhe u kujdesa për familjen. Normal se unë jam vllai i madh edhe kam ndihmuar familjen time, prindrit, vlezrit dhe u mora me muzikë, se u dashurova edhe në muzikë edhe vazhdova, do të thot rrugën udhëtimin e artit, muzikës. Remo, prej kujt e ke të shiku vokalin, këndimin? A ka këndu dikush në familjen tonë? Po, gjyshja ime, rahmeti pas shpirtit, ajo këndonte, do të thot, në fshat. Po, dasma. Jo dasma, gjyra. Ka po dasma, do shto... Ka bo këshu, së temi në sebepet vogla, në përfshat, për shembull tani e kemi një fejestë shpëtimi, edhe si mblidhen gratë te fshati. Po, ka shku me këndu. Ajo shkonte këndonte në fise ose familje. Po thonë që ishte shumë një vokal shumë i rrallë dhe shumë i fortë. Ti se ke nuk e ke mrit, se ke mbajt mend apo kam që një i vogël shumë kur ka ndryshuar shumë po. Edhe kur kam dalë unë, do thotë me vokalin që kam kështu, e kam trashëgunu dhe më thonë nga gjyshja. Pastaj edhe nona ime. Atë këndon tash dikush në familje. Mas te? Mas me, këndojnë edhe dy vëzit tjerë, po nuk meren me muzikë. Vajza? Vajza është me muzikën, po është me muzikën moderne. Ndryshe? Do thot jo me... A të dëgjën ty? Po, dëgjën. I pëlqen? Po, pëlqen, po është... A ki që vajza e jo të mu morë me muzikën? A rrugë e fështirë kjo që ti e ke ndjekë? Edhe pse ke dashuru këtë lojpunë? A që kullajshme nuk është shpetim. Muzika... Rruga muzikës ka shumë lodhje, ka shumë mundim. Sepse nuk po flasim për kohën tani, po në kohën kur unë dola, edhe shumë artistët tjerë, shikoheshte a je talent, a ke dhunti. Se nuk është vetëm leku, nuk kam kundërshtim me asë një, se unë nuk jam i tip që ofendojë se kundërshtoj dikë e din gjithë, për mu si muarem, po ka qenë koha që a ke zhjo me kënu, a je talent, a ke vokal, a ke dhunti, që je këngëtar ose artist. Edhe ka qenë shumë e vështirë që të arrisësh, u desh me kalu shumë prova. Shumë. Sigurisht. Që të arrisësh që ti thush vetës jam këngëtar. Jam këngëtar. Sot? Pak ma letë. Shumë letë. Ka mundësi ma shumë, ka dyrë ma shumë. Të kalu më në sigurisht. Tani edhe unë e ti bëjmë i bashkëpunim edhe. Hec. Jemi mregë. Ti bosh më lartë se unë. Ti heca unë me kënu, do më thonë mu vishë mund është me mbra. Unë muziken e kuptoj e di, po me kënu që aty e kam një farë muri, kështu një farë bloku. Mirë, ma do zemra, tash preferenca jamja. Rejma që mikrofon, regjia, nëse e prish dhe i në fund mikrofonin, dire që është bërsh. Se dy heri ka ra në tokë, tretën herë kjo shkunët edhe nuk kështrajt. Kjo mikrofonin janë një 1.500 euros kështa ma shumë. Kështu që rruje tash. A jemi gati quna? Bravo! Zemra shumë, këtë është një të zemë si vdu. Pardon, zemra, pardon, zemra shumë, këtë është një të zemë si vdu. Let's go! Zemrën e nga shtërë
kisha veç një deshi Me jeme ti Si kur më por Se më në nështë ti Kisha veç një deshi Me jeme ti Dashnia rem zën si plum. Zën si plum. Remo, ku ka më shumë bakshish? Në balada, kështu në atmosferë kur është. 7-8. Kur bëhet zjarr, kur bëhet vulkan, ti e din aty. Vulkan kur bëhet aty kësat, a? Aty më dalim nga vetja gjithë. Aty edhe ti del nga vetja. Zgjidhesh thojmë na. Zgjidhesh. Mirë, Remo, ditë të vani jam këtu? Patjetër. Për ball bëjmë ditë ton. Patjetër. Marrë mikrofonin me veti? Po. Ule po nxom jam dirigjenti sonte. Okay. E kam një orkestr speciale këtu. Kena më të këthy dikon të albumët tua dyta ose treta. Na kena me nis instrumentalin, ti me dalë të konga, apo të kujtohet. A je gati? A më i ki tash kështu? Ping pong. Rafal. Rafal i ki. Kjo është orkestra ime, unë jam për nëzom dirigenti. Së pëti kush. Quna. Njona, quna. Se, oh, se kam atë bishtin, bre. Më parë, rejmë se kam atë gjaketën me bisht. Mirë. Mama,
pa më shirti vajshë ishe. Nuk bendo me se gama, nëse tjetër të shunat, gjësa zemra të majta. Se më duha, se se duha, apo dollë ti me u tëmu, do shta dollë ti me u haru, plakti vjetra mu i strash. Se më duha, se se duha, apo dollë ti me u tëmu, do shta dollë ti me u haru, plakti vjetra mu i strash. Mirë ke knubis, mirë ta ke mojt zogur, në ona. Jo, ti e kryesori. Ha, t'lutem, aje gati, maestro, hajde një violin. Ne kam një zemër, mëse ka të zërrejmës. Thank you.
Levej, levej. Unë e kam një zemën që kishtë një emën Tu në në to e shkena me theu Unë e kam një zemën që kishtë një emën Tu në në to e shkena me theu Kumbo, bravo Djem, keni kuptuar 100%. Tash është koha e dasmave. Po. Koha e rast, Muharrem, që zakonisht nuk martohen ata që duhen. Po din, ndodhën jetë. Ka raste. Po. Kur për shembull djali shkon ka çika derës, ka dera çikës. Po, e kundërt. E kundërt tash, po e kuptove ti mirë. Po. Do të thonë, çik kalova rrugës tonë, po është dasmort. Bo, sa mrapa më ke thënë. Ha? Mrapa? Sa mrapa më ke thënë. Për një me? Për zotin, po. Cili album u kon kja kon? Album i tretë. I tretë, ja? I tretë. 10 e gjysë, 11 vjeqë. 11 vjeqë? Po. Që i kalova rrugës sate, i pashtë ata qene të e marë nusën, ma zë më keqë. Që i kalova rrugës sate, Pas të smërë Të vëzë Zde shansëve me i besë Se sot nëse Tu ishku Që kalova rrugës sa te Bashka s'foret ku i vasu Shtë shansi dhe me i besu Se sot nuk se jetu ishku Që ka të më nuk e këse Ta smore të i mësu Shtë shasi dhe me i besu Se sot nuk se jetu ishku Që shkemo i pëj fanati Këta shtori dhe jama
Ti prej me jeme unda Kerano Sa shumë me kerano Kur kam pa në djen Se nu se jetu i shku Kerano Sa shumë me kerano Kur kam pa në djen Se nu se jetu i shku Hajde babe! Lumt edhe mu publikit dashur, lumt edhe juve që po na shikoni neve. U knasim sot se na halo nuk keni pa kur gjo. Domthon kja ke veç mund nxe, mo arrimi me ekipin tash e zjarr fiksa të po vim prej Prishtinës me Nol Zjamin mas marketingut. Marketing kthehemi pas pak. Se kontradit prej babës, me shem pak shem flie
e që bëk që ti e jama. Se jam që tirone maj, për shmije shëqnije, me të në tirone jama. Se jam që në Kosove maj, edhe për dashnije, Bukara edhe i pasut, marketingut Artir Gjikokaj të kënoj zemra Artiri për dyshë është këntar i këti emisioni që e bën një punë të mrekullueshme. Sonte u konë me orkestrën në Muharremit, ma bend, po edhe kur është me orkestrën në vetë, do më thonë nuk e lemohu. Të kënoj zemra djalosh, djem ju lumt. Falendeje shumë. Remo, a je gati? Stand up, please. Yes, of course. Tash, a ke pësua anglisht një me? Of course, my brother. Great? Yes. Bravo. Do më thonë mësua për kaq vjet. Po pas vjetë më në Angli, do të të mësërsh. Krejt. Publikit ashtë, ju thash ma herët që Muharremi është rikëthy
na dhej mas 5 vjetve, edhe intervistën e fundit e ka bërë Teon para 5 vjetve, edhe të parën mas thimive e bën Tena këtu në Kosovë Show se e ka shpinë e vetë. Normal, kjo shpia ime. A, ju premtova parë që tash është ai momenti kur Rema del në element. Dhe më thonë, element? Zgjidhët, tha ma heret. Zgjidhëmi, dhe më thonë e këput, konopin edhe fillon që këtë instrumentin e juj. Jem ajna gati për një Allegro? Maestro, e gati? Unë jam gati, gati kam din. Tash, ju e dini, unë e veç ku me unal edhe me u këshy, me ju pa juve dhe mu knoq vetë të eshi ju këtë atmosferë që tash fillon ka dal-dal. Ha, cili është më i zjarti? Qitë ti me pikë pamjen tënde njerëve më thuaj. Kush është më i zjarmi këtu? Kush duket më kështu vulkan? Më i egër thojmë na. Më i egër, si themi na në Kosovë. Bataristën e kit të mpreft. Shumë mpreft është. Është mpreft. Mpreft. Violinisti është gjithashtu mpreft. Mpreft. Basisti është i plot pak, i plot nga i mprefti. I mprefti. Saksofonisti është grajz, thojmë na. Grajz, thojmë na. Solisti është gjithashtu i mrekullueshëm me flok gjata. Për zanin, oke, okay, për... Mjeshtri është këtu... Dua këtu, ha, një opinion, hajde. Opinionin tëm, po sincerisht. Hajde. Për këtë... Ja thashon e... Ja thashon e... Personin më dashur. Ja thashon e që në fillim që kjo është i frikshëm. I frikshëm. Edhe ky është si vena. Do më thonë, okay. Sa ma i vjetër, është ma i frikshëm. Ma i frikshëm. Ma i frikshëm. Mandej, e kthejmë lorën në kështu popullore, e bojmë si mjalta. Si mjalta. I vetëmi produkt që nuk prishet kur njëtë është mjalta. Më thonë, kjo është shërbeti juj, mjalta juj. Bravo. Do të rogiti për qunin. Shumë. Eshtë mjeshtër, mirë. F. O jo, re. Pastaj do kalem të hota i. Ok, re. Re. Tani shkojmë ta jo tjetra. Po. Mi gole i. O me di mi dila. Mi gole. Vulcanii, plini noța!
Hajde motori, hajde! Haide, Tony! Go! Haide, Sony, Nuța! Serviti! Quna ju lumt. Remo, e ke bën një orkestër të mrekullueshme. No comment. No comment. Falenderojm Zotin. Falenderojm Zotin, a? Ai e gati tash ti? Gati. Ai e gati ju, se kë kanë zmundzem këto vetë hajde kom. Gati. Hitin, pe du sonte hitin. Patjetër. E shumë vjetve, dil këtu në mes. Patjetër. Konga që ty të ka qit në tjetër dimension. Patjetër. Bararam. E din shumë, pa diskutim. Ai e gati. Italia me kazja. Kuk! Bismillah.
Să bucur de vașa, iașa, iașa, să bucur de vașa, o iașa, iașa, să bucur de vașa, let's go! Qit në tjetër nivel. Po. Do më thonë kërë pa të bon Top Channel. Fix. Para sa vite u bo kjo Italia? 2007. Kushe ka maru këtë kong? E kina realizu, do më thonë, mos nga bëj unë me Bertin. Ti dhe? Berti. Edhe Berti. Po, tani e kina ndryshu pak. Kina ndryshu pak. E kina modernizu pak. Okej. Okay. Si mas kohës, normal. Sigurisht. Dhe... Mirë. Po. Sonë të nëse nuk ka bëj nga kiplu diçka të re. Po. Hmm? Po, po, tjetër. Do më thonë për herë të parë premier, penim këtu. Për e të parë të ty. Okej, okay. Hajde, jam bashkë kërështarë me ditë. Si jam kërështarë shumë, se e ditë që ka bërë një, po përdu me një. Hmm, që ka o kjo? Është një projekt, le themi, që kemi realizuar bashkë gjithë qunat. Është Allegro Vulkanik. A, Allegro Vulkanik. Po. A je gati për Allegro Vulkanik? Po, tani, kinezim pak motorat, edhe tre motorat tjerë duhet t'i nëzim. Edhe tre tjerë i kia? Po, vesh pak... Pak me energji, Golden Eagle. Golden Eagle. Dy motorat ekipej energjis Golden Eagle. Po, pa tjetër. Një tonin dhe 3. Mirë. Edhe një me qunat 4. 4. Temin s'pa ta japë sërë t'i lodhë, motorat janë të bëdon, është para blokimit, nuk duhet kur gjo. Kemi Allegron që kemi... Mirë. Allegron qunat të trejma. Fa dies. Yeah!
Marketing? Kihu! Yes! Jo pritje, më në shpirt më kalli Dë besova, pse më ike Ku mje sante, ti moj që më fike Mos me Oh!
Bravo, jo glau zemra, Artir. U konë të rukhi, bre, u rëzit pak shumë e pi djek shpina. E ka këllu nalt, besa pak, bravo. Uemo, Artirin, ti njësh me Artirin, sigurisht. E kam mik, e kam jarant vjetër, dikur edhe kemi pasionu në bashk. Edhe pse një tri dytë. Qashtu, edhe kem kalu shumë, shumë kodë buka. Me kolegun ti, edhe mikun ti. O, djem, jem të folë mërna pëse po anje ashtu. Ja, zban djem. Duk e kesh rejma ka. A gjeshni që përta? Hajde, s'ka lidhje. Se jena të full ne. Nol mishtu. Rejme kështu okay. Që kem të full. Po. Po, njini. Rejmo ju dhe njini, po më duket ma moti me atire. Pa tjetër që po, e kam mik, e kam zemër, e respektoj fort, edhe më respekton. Dikur edhe kina punu bashk. Bravo. E din shumë mirë. Kam kalu një kohë. Shumë, shumë të bukra. Na do nga me liru Artirin, ju për nga është syje se nuk të nga udhim që përrin këtu më neve, po të nga klasë, po ka më shkun dasëm, kështu që s'kem, do më thonë ti e lirë, shko dasëmorët këna që është din të mas miri. Edhe të falë atë banjë u krejt dasëmorëve atje, thuj aja familje është të bëvë 100 peti qiptit. Falim deri shumë këna si për mu, për shëndes qunat, remën, Që, manroj guën, qunat e Tiranës, bravo. Kom punu shumë me ta edhe moj me thonë që prej 100% që temë sa jam në skenë që 17 vite, moj me thonë që ne 12 vite i kom plakë me ta. Nuk për të hajnë shpinë se Djek Dili shka të shpia lije me kosë dhe ikë ndasëm. Palim dhe e shumë. Artir, të rojë gjithë mirë në dha, Allah u trutë dhe familën këne cishë. Artir, qau, shqibin ja u nashme, Artir. Artir, telefonin, Artir, ka përshkan të mytë gruja pa telefon. Ka për telefonin e shkan dasëm, miru pashim. Artir, i djallë mirë, për i gatë pak. E për nëzaven shumë s'kin. I gatë, e për të kipje. Bravo, Remo. Ishte edhe ajo biseda, ta kujtoj pak që dole pak si ishkurt në... Po, më tha, për dyshën, s'për përmeni më kush, më tha, në televizor do kështë shu ishkurt, a kështë kërë i gjatë. Ule me rejme në të keshë, tha me pas këtë televizor e vogël. A më kërë u la, diku është kumë të zgatën ti. Mirë, Remo, jemi ka funi, i këti emisioni, edhe bashkë me krejtë qunat, përdu me hapë të telefon, se më ka një mesaj, përdu me ledzu prej kujna është. Pa tje. Rejmë falë, nuk kam qara pa ledzu. Ashtë një kërkes, e një muzikantit, që dollë me ngu një palat për teje që s'ke knu ti, në ashtë edhe ki harru që një 20 vjetë, mësë jena ka funi të ashti. Djema, qunat që tharë ti i kam besu në dashuri, a e dini? Një kongë marë rejmit shumë të vjetë. Që sa rejmë ka kongë është? Mundë them që... Më kanë thonë. Po, konga më kanë thonë. Nëse shenë një ju që pikonë, po. Atë dëshirë që e ketë a plëtsonë. Të më thonë për din, tekstë. Normale që e kënë këtë mija i di ju. Hash. Hash. Kjo ka problem me notat. Lëpej notërëm, të dje. Lëpej notërëm. La. La, mirë. La. Kur një piko Atë dëshirë që eke Ta blotën Më gëtën në seshe Kur një piko Atë dëshirë që eke Ta blotën Por nuk që ka e mërde Vetëm fjallë e kohë Për sëri në sytemi Gjetëm vetëm lëmë
por nuk që ka e mërëte, vetëm fjallë e go për sëri në sitemi. Gjellëm vërtëm e lo, ka pesu në dashuri, po prej so, nuk beso, një dashni që kam zëmër. Shpirë të zëmër mi lëmër. Kam besu në dashuri, po prej so, nuk beso, një dashni që kam zëmër. Shpirë të zëmër mi lëmër. Shurëm, se ma mirë nuk ka. Por në fund këtë mirë e kam bo. Në kam të dashurëm, se ma mirë nuk ka. Por në fund këtë mirë e kam bo. Por nuk që ka e vërde, vetëm fjallë e go. Për sëri, në sytemi, gjellëm vetëm. Por nuk që ka e vërde, vetëm fjallë e go. Për sëri, në sytemi, gjellëm vetëm. Kam besu në dashuri, po prej zot nuk besoj. Një dashni që kam zëmur, shpirë të zëmur mi lëmur. Kam besu në dashuri, po prej zot nuk besoj. Një dashni që kam zëmur. Shpirë të zëmër, mi lëndo. Ju lumt, bravo. Remo, jena në fund të kësaj note. Une duhet të falendëru që ke ardhë mas 5 viteve e ke fillu prap me emisionin ton aty ku e ke lanë, për publikun ton. Fix. Falendroj ty dhe krejt qunat që sante na keni bo një atmosferë që është dini ju mas mirë me bo. Unë më ndrumë t'japi maksimumin ton. Ne emër këtë publiku ton, unë s'kam tjetër sanë përveç që mi falendëru edhe me të uru ty dhe bashkë me ekipe tonë një këthim të fuqishëm. Shumë falendëri. Si që donë këtë publiku Marë Mahmedin. Për mund gjelesh një vla, nuk të mik, unë të dua fort, uroj dhe shpresoj në emër të madhurushmit Allahu Subhanahu wa Taala, gjithmonë të jesh i lumtur me familjen tënde, gjithë shqiptarët tonë anë mbar botës, gjithë shqip folsat, falimderojmë për ftesën. Respekt. Kjo është shtëpia jonë. Patjetër. Dihet. Patjetër. Unë nuk kënaqem për vete, inshallah janë kënaqë edhe. Besoj që fansat e kanë prit një kthim. Shumë njerëz edhe ka më pa ky rezultat prej sante tutje. Mirë, Remo, atë ka me ty diçka që ke mendu me këndu e unë së të këmlonë ose si ka rëmi? Unë e ka që pata. E kreve të personë? O, besoj. Sa vjetë i bonë që s'kenë Kosovë së rëmë? 5 vjetë. 5 vjetë. Fyta me shkasë, e ke përmisu hishë. Të dhonë ti ka ke dolë krejtë, që është me ka që kreva? Që është me ka që kreva? E kongën për, a përthet kam vlo? Po. A përthet du fërt? Për zotin, po. A përthet e kumë njësë këtu ku kumë lonë? Po. E kongën për mu qysh? Qysh po? Ke drejtë. Ha? Ke drejtë. Kam drejtë. Rëshkita bak më duke. Po, rëshkita shumë, dhe më thonë, e krasën publikun, e mu për fonë? Pa tjetër edhe të qështë kena vlanë, bëhet fjallë. Pak shesh nuk kam këtu, po, ka energji e pim këta kërë imporë. 3-4 do një apërsh.
Me veti. Ok, pa tjetër që tu të kena vlad dhëmë fort. E kam edhe një përshëndetje. Hajde. Është një njeri shumë i thjesht. Është një rob zoti që unë e dua fort. Do të thot në disa momentet mija i ka qenë shumë afër me mua. Dhe nuk mund të më ta lej pa e për men. Pa tjetër. Ja dhash fjallën edhe besën. Ti e di që unë kur them diçka. E mban. E mbaj. Edhe që unë atë e din shumë mirë. Do t'i drejtojmë kamerës. Ja plëtsoj dëshiren. Se i premtova. Përshëndesim vlajnë ton. Qunin më të mirë. Vlaçko Gjeva Fushkru Jes. Përshëndesim. Qysh kamerë dhe herë, Rema? Gjeva Fushkru Jes. Gjeva i Fushkru Jes. Edhe për me i tho i... Urdo. Një kështu i pako të fala aki. Mirë, Gjem, ndëgjohë tash që ka bon Rema për mu. Ku ta takoj shti për ty e bon. Quna e me gati, për fun. Për shpirë temi në këto akini. Ta një do qojë më në kanë, okay. Se jam më mirë me dhe akfata. Mirë. A, dhe Quna, pjaqe. Në letë jetë kjo realizimi kësaj të lavaje, këtu, ke shpia jo, personalisht për ty, Zotë i drejtë gjithmonë, Shpëtim Becku, Vlaçko. Yeah.
Këta e bona vete për ty. Je për shpëtime lama lama. O vëni zala me grube. O vëno. O vëni zala me grube. Po i këto i rëvëtira. Me ushtrine mi. Ja bet kdo i shmeti Ty bara me dhe ju Poj në rëmëni Jo marë të rëmë t'i rrua O të shpia jeme E në gozëm shumajte Lono pesh me qume O vëndë t'i Kosova O i këto jorda më Shqipria U me vazdi të ver U me vazdi të ver Lerini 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 Lerini
Që ky pra është Muharrem Ahmeti që e keni lypë që 5 vjetë që sonte e keni live. Rim, po të regoj drejt, ka knojshë ti mu barkin dhimke. Dhimke barkin? Mu, më të kështë unë po knoj, të më thonë... Po ti e neze motorin, nuk rëmë. Ku ka knu Muharremi, do me kërës mu i me shku atinal. Sa të kjeri që jam qënë, le mo me zonë. Rim, të knu zemra. Shumë falim diri. Quna, bravo i kuft. Muharrem, të roj shumë fat, të roj shëndet. Të uroj këtë mija të botës ty dhe familjes tone. Amin, ja rabim gjithashtu. Qunave mbropa që i ki të frikshëm, shkoh puna që ty të dënë zemra. Gjithashtu edhe ty falim. Unë e fjallë matë mira nuk kam se me të uru mirësari dhe këthim në atë dhe fat e shëndet e lëmëturi e të atë mija të botës. Me një fjallë që zotin a bëjkov gjithë. Amin. Amin, ja rabim. Falim dhe i shumë. Remo, kena me përmbyll ashtë cu si që kemi njës me një instrumental nga Ma Band. A shkojmë atje? Publik i dashu nga unë dhe Rema, natën e mirë, ju duham përnë, shkojmë të orkestra dhe mbydhëm këtë jo sante. Natën e mirë, hajde quna, jemi gati. We'll be right back.
natën e mirë, faleminderit.